Pra me dy fjalë, mjerimi dhe varfria vinë prej teje dhe korrupsionit tënd. A ketë drejtë? Për diçka ketë drejtë. Edhe me 25 prill, me bandit, me shkryen e shtetit me partin, si që thot raporti Odirit, jo unë, me patronazhistët, që janë sigurimi i ri i shtetit, me të vetmi ndryshim, që i pret një fat ndryshe nga i sigurimi i shtetit, sa do zemër t'ja për shti, o do të rhiqen, o do t'i gjej belaja, ku do ku janë, edhe në gjukata, po dhe në rrugë, edhe në lagje, do t'i gjej belaja, se këtu nuk do t'i instalot më sigurimi i shtetit. Kështu që, kërcenua patronazhistët, ti vini anash, anash patronazhistët janë zemrat e zjarta që votuan Partinë Socialiste, dhe do vazhdojmë sërisht, e kërcenoj këtu, tha do e o të regojmë në rrugë, që do të regojmë në rrugë, do me grupe tuaj e darmatosura, në vini anash, po ja o them, ne do punojmë me dashuri, me dhëmshuri, brënda të gjitha instrumentave që na e leon demokracia me patronazhistët për të fituar mandatën e katërt.